Rama si Erdogani, kalë profesorët burgjeve, fletë pedagogu i proceduar. Redi Muçi, pedagogu i lëvizjes për universitetin që proteston prej 8 ditësh në shesh, është njoftuar se emri i tij është në mes të procedurave për protestën e mbrëmshme. Ai ka reaguar kështu në Facebook. Në media po lexoj se me studentësh të tjerë po më bëjnë derin të më procedojnë penalisht edhe mua. Kolegët e mi në Turqi po kalbe mbi rrucave të Erdoganit, ndërsa diktatorucit ton po kujton se na tremb. Mezi po pres për fletëthirjen e prokurorisë që ta ruajë në sirtar, për t'ia treguar atë nipërve të mi, si dokument nga koha e studentëve të dhjetorit 2018. Koha kur për arsimin e mbar shoqërinë, agoi një ditë e re, ka shkruajtur ai.